Vendimet e cilat i mori qeveria dhe kryeministri Kurti që të vendoset një reciprocitet teknik për targat e automjeteve dhe për kartat e identitetit ishte më shumë një mas populiste se sa një vendimare strategjike. Ajo për cilën ka nevoj Kosova në vitit 2022 është që ta përdorë dhe ta shfrytëzon momentumin e madhë gjeopolitik i cili pëndodhë në Evropë, vëmendjen amerikane dhe vëmendjen evropiane, për të arrit një marveshë për njohjet të ndërsjel. Dhe asgjë tjetër nuk është më vitale për Kosovën, se sa të ndodhë një gjë të tilë, ndërsa kryeministri Kurti ka ndjek dhe pëndjek një strategji që të merë elementet e veçanta, teknike, të ishet ato si vendimarët mëdha strategjike, por mendoj që është blerje kohës dhe nuk është në interes të Kosovës.